Kryetari i Komunës së Vrapçishit Bajram Kadria zhvilloi sot një takim me ambasadorin e Republikës së Slovakisë në Maqedoni, Robert Kirnak. Në një prononcim të kreu të Vrapçishit dhe kryediplomatit Slovak për TV Globi, në këtë takim ata thanë se kanë diskutuar për nevojnë dhe domosdoshmërinë e intensifikimit të bashkëpunimit mes tyre në fushat të ndryshme në mënyrë të veçanta të ekonomike. Pas takimit të tyre në komunën e Vrapçishit, ata së bashku kanë qëndruar për vizitë në shkollën fillore të këtij fshati, e cila sot ka festuar për vjetorin e saj. Kreu Vrapçishit nga takimi sotëm me diplomatin Slovak, pretje në të ardhmen ambasada e Slovakisë të ofrojë ndihmës teknike dhe financiare për komunën me të cilën ai menaxhon. Bisedojmë edhe nga aspekti i decentralizimit të mundësit e bashkëpunimit me ambasadën e Slovakisë në ndimes teknike, ndoshta edhe financiare, në sigurimin e nevojave tona si komunë, më thënë që komunë rurale, që ndoshtë përkrasim e komunat urbane, balafaqohemi edhe me vështërsitë ndryshme, dhe ndimat e shtetit Slovak apo ndimat e ambasadës e shtetit të Slovakisë, dhe me thënë dhe jenë të mirë se ardhura, në përshkak se këto veç shumë gjëra i kanë kaluar më herët gjatë procesit të integrimit në EU dhe NATO. Ishte kërkesa ime që të takohemi me kreun e Vrapçishit. Ky është takimi ynë i parë nga ku mora mjaft informacione për funksionimin e komunës si në sferën socioekonomike, por edhe rreth politikave menaxhuese, tha ambasadori Slovak në Maqedoni, Robert Kirnak. Prva poseta, prva zvanična poseta slovačkog ambasadora u opštini Vrapčište, mogu da kažem, za vreme 20 godina od postojanja diplomatskih odnosa između Republike Slovačke i Republike Makedonije. Dobio sam informaciju o socioekonomskoj i političkoj situaciji u opštini Vrapčište i razgovarali smo o mogućnostima naše saradnje s obzirom na to da je veliki broj građana opštine Vrapčište privremeno ili trajno zaposlen ili boravi u Republici Slovačkoj. Kadria dhe Kirna kanë biseduar edhe për njësër aktivitetës të përbashkëta. Ata pastaj u bashkangjitën manifestimit kulturor që kishin përgatitur në zënësit e shkollës filore të Vrapçishtit me rastin e patronatit të shkollës e tyre.